të paktën një interpretime. Nga njëra thua që duhet të jetë për shkak se një nga emra që mund të jetë një apo dy emra që mund të jenë tek lista e fiksuar, mund të shkojë mund ta favorizojë partinë se thotë X kandidat është i mirë për këtë arsye do t'ja jap par X partie votën. Dhe për këtë e mendojnë si një mënyrë joshje për votuesin që të jetë. Por nga ana tjetër është frika në mos përzgjedhësit mund të jetë kaotike në momentin që duhet të votoj. A duhet ta bëj të qartë, duhet të parë se si do ta formatoj Komisioni Qendror i Zgjedhjeve fletën e votimeve përsa e përket se si do të jenë të vendosur kjo listë fiksuar që zgjedhësi, votuesi ditën e votimit të mos ngatrohet që shkojë të votojë një nga emrat që nuk duhet ta votojë pasi vota e tyre do të jetë e pavlefshme. Megjithatë, kështu sikurse e dëgjojmë Fiorella, në një farë mënyre kjo është penalizuese për një grup deputetësh të cilët mund të mos jenë tek lista e mbyllur, le të themi tek të parapërqyrit apo të preferuarit e kryetarit, do të jenë tek lista e hapur, mbi emri tyre fillon me Zh, por ata mund të jenë le të themi eksponent deputet aktual, por jo vetëm që kanë patur shumë kontribute në Partinë Socialiste apo Partinë Demokratike. Nëse nuk do të arrijnë të jenë tek lista e sigur që themi, atëherë duhet të bëjnë një fushat të mirë elektorale dhe të sqarojnë të gjithë votuesit, qytetarët. Atëherë kjo është një luftë për mbijetesë, për të qenë në parlament gjithmonë. Po, duhet të jetë e para nëse një X deputet nuk arrit dot që të bindë qytetarët apo ta informojë se edhe fushata elektorale është informim mbi programin, por në këtë rast do të jetë edhe për personale përsa i përket atyre. Dhe duhet të jetë drejtë, sepse nuk është e pjesa por edhe nëse do të ishte me sipas parapëlqimit të kryetarit, do të ishte prapë një debat tjetër siç kemi sot debatin, sepse do të kemi një listë të fiksuar dhe një listë tjetër. Një listë tjetër që është do jetë parazitëve. E sqaruam që lista e fiksuar nuk votohet, ndërkohë duhet të kemi edhe si do të zgjidhen deputetët e një partie. Në rastin siç ishte Tirana, duhet e zaurohet një lista e fiksuar. Në rast se një parti politike merr në Tiranë 18 mandate. Partia X merr 18 mandate, duhet e zaurohet lista e fiksuar me 12 mandate. Do hyn këta të 12-të, të cilët janë të sigurt. Më pas, vijohet me listën e kandidatëve të votuar. Një vot më shumë e bën fitues. Në sensë, nuk mjafton që të kesh 7.000 apo 10.000 vota, mjafton që të kesh 201 vota kundrejt një kandidati tjetër kolegu të tyre që ka 200 vota. Dhe kjo është një luftë për një votë mes demokratëve apo mes socialistëve apo mes zyrtarëve të cilët do të hyjnë në listën e hapur. Që janë në listën gjithmonë bëhet tek lista e hapur dhe tek lista e fiksuar qytetarët nuk kanë të drejtë për të vendosur se çfarë do bëhet. Për të shkuar